Për të folur më konkretisht për projekt buxhetin e vitit ardhshëm, për paketën fiskale të vitit ardhshëm, për shqetësimin që është në çdo familje shqiptare, nëse vërtet buxheti do të na rëndojë më shumë vitin e ardhshëm apo është thjesht një armë politike e Partisë Demokratike, kam të ftuar në studio deputeten e Partisë Demokratike, Jorida Tabaku, mirëseerdhët. Mirëmbrëma. Tabaku. Sapo ndoqëm zotin Cani, ministrin ton financave, në fakt ka thënë që deficitit e borxhit publik do të jenë ende në nivelet larta, do na duhen 3 vite që të vinë parametra normal, por ka premtuar gjithashtu shlyerjen e borxhit të bizneseve me buxhetin e vitit ardhshëm. Paraprakisht, përse ky buxhet rëndon shqiptarët më shumë se sa buxheti i vitit 2013? Së pari unë duhet ndaj shqetësimin që ne ndam dhe sot në parlament dhe kemi mbi një muaj që e deklarojmë dhe publikisht për vonesën. Vonesa lidhet sigurisht me afatet ligjore, por lidhet edhe me shqetësimin e drejtë që kanë shqiptarët për të kuptuar se sa do paguajnë nga 1 janari dhe më e rëndësishmja bizneset. Që një sistem tatimor të hyrë në fuqi me gjithë këto ndryshime është hera parë që vijnë 8 ligje dhe një paketë tillë fiskale për ndryshime thelbësore që në themel të tyre të gjitha kanë rritje taksash, duhet që sistemi tatimor në përgjithësi të ishte i përgatitur. Nuk e di nëse ju kujtohet, por në vitin 2005 Partia Demokratike nuk ndërmori asnjë mas të tillë drastike, sepse duhet kuptuar sistemi aktual, duhet kuptuar nëse mbledhim do të administrojmë më mirë nga ky sistem aktual dhe më pas të shohim se si mund të bëjmë ndryshime dhe ta përmirësojmë. Dhe me të vërtetë, duke filluar që nga ndryshimet për taksën e biznesit vogël dhe tatimin mbi fitimin dhe të ardhurat personale, u ndryshuan në 2007, 2009 në vijim kur ishte njohur më mirë sistemi. Ju përmendët 2-3 gus makro në lidhje me deficitin dhe në lidhje me pagesat të cilat do t'i bëhen bizneseve. Në të vërtet, deficiti rritet shumë dhe borxhi rritet shumë dhe shkon në një mas të paktën nga prezantimi që ka bërë zoti Cani, sepse neve kemi marrë vetëm dijen dark buxhetin dhe paketën fiskale, shkon në një mas rreth 73% e GDP-s e GDP-s borxhi. Është një raport i cili është shumë i rrezikshëm për ekonominë, është një raport i cili ka pasoja të cilat kanë ardhur që në rejtingun e kaluar të Standard & Poor's, ku Shqipëria lëvizi me një nivel, dhe do të ndikojnë në të ardhmen dhe për marrjen e borxhit, që do të thotë Shqipëria nesër do të marrë një borxh që do të jetë më i shtrenjtë se ai që ka marr dje, dhe në fund fundi do rëndojë në xhepat e mi, në xhepat tuaj, në xhepat e të gjithë shqiptarëve. Ndërkohë që vëmre që nuk ka asnjë investim të ri, ka një pjesë të shlyerjes së borxheve të kaluara. Borxhet e kaluara që Deloitte i njohu në masën 240 milion dollar, ju përmendni shifrën 300-400 milion, po unë që ti më sakt duhet ta shoh në detaje buxhetin. Në komision dhe në parlament bëjmë fjalë për dy paketa të ndryshme, për paketën fiskale dhe për buxhetin, që ligjërisht në vetvete dhe këto duhet kishin ardhur të ndara, sepse duhet të ishte miratuar paketa fiskale, hyrja në fuqi efekteve të saj dhe reflektimi që ka kjo dhe ndikimi që ka kjo pikërisht tek buxheti, që nuk kuptohet nëse ato ardhura do të mblidhen dhe si do të shpërndahen këto në sektor të ndryshëm. Qartë. Megjithatë, buxheti është natyrisht shumë i rëndësishëm, por ajo që mendoj do të jetë direkt, duke filluar nga janarit e shqiptarë, do t'jen taksat. Absolutisht, e vërtet. Të ndjekim atëre zotin Ametaj, i cili bën një prezantim të taksave për para shqiptarve, pretendon se 97% e shqiptarve do të paguajnë më pak taksa vitin që vjen, dhe më pas këtemi sërish në studio me zonjën Tabaku. Ka negociuar gjatë me Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe beson se ja ka dalë që bekojnë 97% të shqiptarve. Taksa progresive është bekim për shtresën e mesme dhe shtresën e nevojë. Që nga data 1 janar, 97% të punësuarve do të paguajnë më pak. Me një tabelë në dorë, ilustroj si shtresat në nevojë deri tek mesmja e popullsisë do të tatohen më pak me taksën progresive se me taksën e sheshtë prej 10%. Pak prej 30.700 lekësh, që është paga e ulët, me taksën e sheshtë paguante 3.074 lekë. Me taksën progresive, nga kesa fiskale është vetëm 0.31%. Pra, do të paguaj vetëm 95 lekë. Kusen 35.737 lekë, pra një rogë, roga paga e 13. Infermieri lartë, me taksën e sheshtë, paguante 10% dhe taksa ishte 4.282 lek. Sot paguan vetëm 1.666 lek.
Marrimi mësues të shkollës së mesme. Ka një kursim në vit prej 25.281 lek. Një fakt të jetë i rëndësishëm është edhe shtresa deri në 30.000 lek, të cilët përbëjnë gati 57% të të punësuarve dhe ata do të paguajnë 0% taksë. Duke shpërndar këtë si një lajm të mirë, parimi është kush fiton më shumë, paguan më shumë. Në nivelin 1 milion, pra 1 milion e 300.000 lek të vjetra, ose 130.000 lek, taksa barazohet me 10% dhe të gjithat pagat mbi 130.000 lek, fillojnë dhe gradualisht paguajnë më shumë taksa. Kthehemi në studio, pra ndoqëm zotin Ameta, ministrin e ekonomisë, i cili thotë se atë fashën që tani e kemi mësuar përmendësh, po përpiqemi shumë ta aplikoj secilin familjet e tij, pra ata që kanë deri në 300.000 lekë të vjetra nuk do të paguajnë taksa, nga 300.000 lekë të vjetra 1.300.000 do të paguajnë 13%, nga 1.300.000 e sipër do të paguajnë 23%. Ta. Ky pra është sistemi i taksës progresive. Po, ky është sistemi që prezantoi zoti Ametaj, po që kemi dëgjuar edhe javët e fundit, siç ka bërë dhe zoti Ametaj llogari dhe un kam bërë disa llogaritmiat, të cilat në vetvete paga deri në 300.000, që janë mbi 240.000 taksa pagues, që janë 240.000 punëmarrës, nuk paguan tatimin mbi të ardhurat personale mbi pagën, po kjo ishte një politikë që është prezantuar nga qeveria më parshme, që nga maji. Kështu që ky grup siç ishte vazhdon dhe mbetet. Pra është aplikuar kjo taksë. Është aplikuar që nga maji, kështu që nga maji këtij viti është aplikuar, kështu që ky grup nuk ka asnjë përfitim, përkundrazi siç do t'ju shpjegoj, do të ketë humbje nga ky sistem i ri. Për grupin nga 300.000 deri në 1.300.000, po flasim me lekë të vjetra për lekë të si komunikimi. Ky grup do të ketë një taksim prej 13% dhe që përfiton mesatarisht nga 2.700 lek në muaj deri në 1.200 lek në muaj, që varion nga niveli më i ullët. 2.000 lek të vjetra apo 1.200 të vjetra? Me qënëse... Edhe 1.200 të vjetra fiton? 12.000 të vjetra. 12.000 të vjetra fitojnë? Deri në 27.000 të vjetra, ndërkohë që mesatarisht në muaj, ndërkohë që në vit mesatarisht i gjithë kë grup përfiton 8.700 ose 87.000 lek të vjetra. Kjo, në qoftë se marrim parasysh që deri në këtë nivel nuk do të kishte asnjë ndryshim tjetër. Mbas këtij niveli fillon rritja nga zero që përmendi zoti Ametaj, fillon rritja e pagimit të tatimit mbi fitimin deri në nivelin më të lartë që shkon në 30.000 lek të reja ose në 300.000 lek të vjetra. Duhet kemi parasysh dhe një ndryshim tjetër. Po thuaj se pjesa më e madhe e të gjithë këtyre do të kenë një sigurim shëndetësor të rritur. Në qoftë se më përpara sigurimi shëndetësor kishte një kufi limit, që do të thotë që llogaritej deri në pagën 900.000 merrej si pagë referencë, tani nuk do të merret më paga 900.000. Kështu që të gjitha efektet e këtij grupi, që ishin shumë të vogla, nga 900.000 deri në 1.300.000, zerohen. Ndërkohë që grupi i parë, që ju thash pak më përpara, që kishte tatimin mbi të ardhurat zero, që ashtu siç e kishte në politikën e përparshme, ashtu vazhdon ta ketë, do të jetë rënduar nga disa elemente të tjerë. Kemi një rritje të taksës së pronës për banesat. Kemi një dyfishim, banesa e parë. Në qoftë se banesat deri më tani llogariteshin banesat të bëra të ndërtuara para 93-shit dhe pas 93-shit, me politikën e re fiskale nuk ekziston më kjo ndarje. Çdo banesë konsiderohet e njëjtë dhe kemi për çdo banesë një taksë e cila rritet nga rreth 7500 ose 75000 lek në vit në 150000 lek në vit. Kështu që në moment zerohet çdo efekt pozitiv që kishte, dhe po flasim për banesa, un kam nxjerr një shifër, janë mbi 350.000 banesa. 350.000 banesa të ndërtuara para vitit 1993, të cilët dyfishohet taksa pronës. Ndërkohë që për të gjitha të grup, që presupozohet për gjitha të persona të cilët kanë dhe një banesë të dytë, janë mbi 280.000 persona në Shqipëri që kanë një banesë të dytë, kemi dyfishim tjetër të taksës së pronës, i cili në vetvete i shtohet edhe humbjes që merr nga ky tatim progresiv. Tani sa është taksa për karburantit? Taksa për karburantit rritet pothuajse me 120 lek për litër, që shkakton, po flasim me të vjetra, 12 lek mesatarisht, që shkakton një rritje prej 7 deri në 10% të kostos së karburantit, që do të thotë një efekt zinxhir në të gjithë ekonominë, një efekt zinxhir sepse
paniku që shkaktohet në treg nga rritja e çmimeve, nga rritja e taksave, është i kundërt me ato që shkaktohet në momentin kur taksat ulet. Që do të thotë, në momentin që rritet taksa me 10%, kjo mund kthehet edhe një rritje më të lartë të çmimit. Ndoshta mund të ketë filluar që sot, që distributorët ju besoj e keni përjetuar edhe kur nuk ndryshon çmimi, çmimi ndryshon në bursë i naftës dhe rritet në moment në Shqipëri pa filluar efekti. Kështu që kjo rritje prej 10% faktike reale mund të shënohet me një rritje mbi 10% të çmimeve, 10 deri në 15%, që do të sjellë në ekonomi një efekt zinxhir. Pra të gjithë këto persona deri në 300 mijë lekë që nuk paguajnë taksa zero, përveç taksës së banesës kanë edhe 10% më shumë transportin publik. Të gjithë këto persona që mund të kenë një makinë, që mund të jenë rreth 400 mijë makina të regjistruara në Shqipëri, kanë një kosto të transportit, e cila e llogaritur shkon në 1.500.000 në vit, 150.000 të reja. Dhe bëhet fjalë, po flas për secilën prej kategorive të ndryshme. Ndërkohë që kemi, po i referohemi akoma nuk po i futemi akoma bizneset, po jemi akoma në sektorin e pagave të punëmarrësve dhe të punëdhënësve, dhe ndërkohë që kjo do të shoqërohet me një efekt në ekonomi zinxhir të rritjes së të gjithë produkteve dhe të rritjes të një pjese shumë të madhe që ne konsumojmë. Rritet çmimi i naftës, fermerët do të rritet çmimi i produkteve për të sjellë në qytet, do të rriten çmimi i frutave dhe i perimeve, të njëjtin efekt do ketë. Do rritet kostoja e jetesës. Do të rritet nesër ne nga 1 janari në praktik ne do të zgjohemi më të varfër. Çdo gjë do të kushtojë më shtrenjtë. E vetmja reduktim që vihet re është TVSH-ja e barnave, e cila ishte 10%, por është eliminuar fare. Çfarë nuk kupton kjo? Se në vetvete mund të duket sikur është reduktuar diçka. Nëse eliminojmë TVSH-n e barnave, pritet që të ulet çmimi i barnave. Pritet. Në teori presim që të ulet, po kjo nuk ndodhe njëjtë si me rritjen e çmimit. Sepse janë më të gjithë biznesmenët dhe të gjithë tregtarët janë më konservativ në uljen e çmimeve sesa që janë në rritjen e tyre. Efekti i uljes së TVSH-s së barnave është një efekt në teori që presim që të ulet çmimi. Ndërkohë që fondi për rimbursim tek Instituti i Sigurimeve Shëndetësore është eliminuar. Pra që do të thotë ne nuk e dimë që barna do të ulen nesër, po nga ana tjetër në buxhetin e shtetit nuk do të ketë më asnjë rimbursim. Qartë. Dhe ky efekt në teori që pritet në ulje xerohet komplet nga i gjithë efekti që nuk do të ketë asnjë rimbursim për asnjë shtres të caktuar të shoqërisë. Të gjitha këto, shoqëruar dhe me efektin që ka në biznes, sigurisht do të shkaktojë një disproporcion shumë të madh. Kush do të rëndohet më shumë? Do të thotë nga kjo fash e taksave që ne pamë. Nga kjo fash e taksave flasim për taksimin e të ardhurave personale. Po flasim palët e biznesit. Jemi akoma për tapin, nga kjo fash 93%, 97% rëndohen më shumë. Edhe ata që nuk rëndohen, nesër do të paguajnë më shumë. Kemi taksa direkte dhe indirekte. Në jetën e çdo shqiptari, kjo paketë fiskale do të ndikojë në mënyra të ndryshme, por në fund të fundit do të ketë një reduktim të nivelit jetesës dhe një shtrejtim të konsumit dhe të gjitha produkteve që ne do të blejmë. Qartë, pra e thënë Shqip, mund të paguaj më pak taksa, do më rritet çmime, do më rritet çmimi naftës, do më rritet çmimi shportës. Efektivisht janë shumë pak. Do paguaj më shumë, do gjej më shumë. Ashtu siç thash, efektivisht janë shumë pak ata që paguajnë më pak taksa, por në vetvete çdo gjë do të kushtojë më shtrenjtë. Çdo gjë xerohet dhe përkundrazi shtrenjtohet në krahasim me efektin që do të kenë faktorët e tjerë. Qartë. Kalojmë tek biznesi. Biznesi i vogël nuk do të paguajë taksa. Biznesi i vogël 0 deri në 2 milion do të paguajë një taksë 25 mijë lekë në vit, që pak a shumë po ti bëjmë llogarit, ishte 1.5% e xhiros, është aty aty. Bilas, një pjesë e madhe e bizneseve edhe mund të paguajnë pak më shumë. Jepë frymarrje biznesit vogël kjo beso? Absolutisht jo, sepse do të rriten kostot në të gjitha mënyrat e ndryshme. Në qoftë se paguante, bëjmë një llogari të thjesht, në qoftë se një biznes deklaronte xhiro 1.5 milion lek, po flasim të reja, 15 milion lek të vjetra, herë 1.5% që ishte tatimi mbi xhiron, është më vogël se sa 250.000 që do të paguajnë në vit ato tani. Pra sigurisht që varet nga xhiro e biznesit. Ndërkohë që bizneset nga 2 milion deri në 8 milion lek të reja me xhiro vjetore do të paguajë një tatim mbi fitimin 7.5%, ndërkohë që më përpara ishte 10%. Këto biznese
kanë një reduktim të tatimit, po nga ana tjetër të gjitha këto biznese përdorin një pronë dhe kemi dyfishimin e taksës së pronës për biznesin në vetvete nga 200 lek në 400 lek për metër katror. Pra, në faturën tatimore, biznesit çdo gjë që mund të reduktohet nga reduktimi i tatimit në të fitimit, shtohet me taksën e pronës, sepse çdo biznes e ka të detyrueshme që e paguan taksën e pronës aty ku ushtron aktivitetin. Ndërkohë që bizneset mbi 8 milion kanë një tatim mbi fitimin 15%, pra një rritje prej 50% nga tatimi që paguajnë aktualisht. Unë duhet të marrë një shëmbull për referencë për sa i përket barazisë ligjore dhe barazisë që ekziston ndërmjet grupeve të ndryshme, meqense proklamojnë shumë taksën e ndershme dhe drejtësinë. Kemi një biznes të vogël, një pronar të biznesit vogël i cili merr një fitim mujor 135.000 lekë të reja ose 1.350.000. Ky fitim tatohet 7.5%. Ju që merrni një pagë 135.000 lekë të reja, ju tatoheni 23%. Ndërkohë që një biznesmen që ka një biznes të madh tatohet 15% për fitimin, por çdo gjë që i mbetet atij, dividendi që ai merr, që nuk e rishpërndan, që nuk e investon kompani po e merr vet, tatohet 10%. Pra, në vetvete ka një shpërndarje jo të mirë. Ka një pabarazi totale, ka një amulli, një çoroditje që un sinqerisht nuk e kuptoj. Sepse nëse thuhet që ato që paguajnë më shumë do të ato që fitojnë më shumë duhet paguajnë më shumë, atëherë kjo nuk është të shpërndarë njësoj. Ato që fitojnë më shumë, nga ana tjetër, ato që fitojnë nga qëraja, ato që fitojnë nga renta, ato që fitojnë honorare, bonuse, tatohen 10%. Ndërkohë që ajo që merë një pagë, ju, që jeni intelektuale dhe që merë një pagë, do paguani 23% për pagën tuaj. Dakord, neve edhe në basë jemi dakord, i paguajmë të taksat, po a ka zra që ta dim në ku do të nashkojnë të taksat, se edhe kjo është një pyetje që e bëjmë e edhe për beni edhe kështu për bamirësim, mbase do të ishim shumë dakord të ishim, por po flasim për një po flasim për një sistem të drejtë. Së pari, së dyti, meqense pyesni ku do shkojë, nuk ka asnjë investim të ri këtë vit. Është një lajm, është një lajm shumë i keq, është një lajm shumë i keq për gjithë shqiptarët. Nuk ka asnjë investim të ri, janë disa nga projektet aktuale që vazhdojnë, jemi akoma duke e parë buxhetin, sepse ka pasur shumë informacion mbi 400 faqe që kanë ardhur dje në darkë dhe jemi duke analizuar, po ky është një lajm shumë i keq për shqiptarët, që çdo taksë që do paguhet nuk do të shkojë për investime të reja, po shkon për më shumë shpenzime operative, të cilat janë në rritje, shpenzime për zyrat, për administratën, në krahasim me ato që ishin më përpara. Ndërkohë që duhet të ndalem në një moment tek tatimi mbi fitimin për bizneset e mëdha, tatimi mbi fitimin për bizneset e mëdha me 15% është një rritje drastike, është një rritje e cila i vendos bizneset e mëdha përpara alternativës që ose të deklarojnë më pak se 8 milion dhe që të fillojnë të sfidojnë sistemin dhe të rrisin formalitetin, ose të fillojnë të copëzojnë, të fragmentarizojnë biznesin e tyre, ose të vendosin që zyrën e tyre qendrore mos ta kenë në Shqipëri, po ta kenë në një vend tjetër në rajon që ka taksa më të ulta. Kosova, Maqedonia, Serbia kanë një taksë 9%, 10%, 9% në disa raste. Ne do flasim pak më vonë se si po si është për rajonin në përgjithësi, po. Buxheti për Maqedoninë për shembull. Po, ndërkohë që kjo do t'i frenojë të gjithë investitorët e huaj për të ardhur në Shqipëri, dhe nëse taksa progresive, nëse taksa e sheshtë kishte një avantazh që nuk ishte asnjë stimul që ta sfidoje sistemin, sepse çdo kush paguante 10% në cilën do kategori që ti tisha, taksa progresive i stimulon bizneset që të deklarojnë, të nëndeklarojnë më pak se sa ajo që në të vërtetë ato kanë për të arritur në limitin më të poshtëm. Taksa e sheshtë bënte të mundur që të gjithë enët komunikuese të sistemit të ishin në të njëjtin nivel, që kushdo të paguante në mënyrë sigurisht 10% në mënyrë proporcionale për të ardhurat që ato merrnin. Por mendoni se kanë qenë të detyruar pasi gjithmonë thonë që është gjetur në një gjendje jo të mirë ekonomia, buxheti, arka bosh. Tashti po flasim për dy gjëra të ndryshme, sepse nëse thonë që shqiptarët do paguajnë më pak, do të japi kjo mendoni ju një
një kolpo ndoshta ekonomisë mbase të Po do të frenojë çdo lloj gjëje. Kjo do frenojë çdo investim tuaj. Çdo investitor që nga Italia që e kishte 20% vinte këtu në Shqipëri dhe hapte call center ose fasonin, do detyrohet shkojë të hapë në Kosovë ose në Maqedoni. Kemi një rritje të nivelit të përgjithshëm të pagave që krau punës shqiptar avantazhin që kishte nuk do ta ketë më, sepse do të paguajnë më shumë taksa, më shumë sigurime, do të kemi një rritje të përgjithshme sepse do të reflektohet diku, nëse tatimi mbi fitimin do të rritet 15%, ose produktet do të rrisin çmimet, ose pagat e punonjësve do të ulen. Qartë. Kështu që ka një efekt zinxhirë në ekonomi që kanë pasur një guxim, kanë pasur lek të nxjera jashtë shtëpisë, le të themi, në buxhetet e tyre shqiptare do shohin më shumë shpenzime dhe më pak para. Ka pasur një guxim të jashtëzakonshëm qeveria që ka sjellë një paketë fiskale pa e konsultuar me askënd. Në qoftë se jemi konsultuar me FMN. FMN-ja dhe Banka Botërore janë institucione kreditdhënëse, sigurisht borx duan t'japin. FMN-ja dhe Banka Botërore kanë për detyrë që të shikojnë dhe të monitorojnë ekonominë, por në asnjë moment nuk e detyrojnë një qeveri që të ngrejë taksat. Raporti i fundit i FMN-s thotë në mënyrë të qartë që qëllimi i çdo administrate tatimore duhet të jetë mirë administrimi. Duhet jetë zgjerimi bazës dhe ne këtë bëm me taksën e sheshtë. Nga 220.000 biznese u regjistruan 440.000 e njëta gjë ndodhi me investimet e huaj u trefishuan sepse nxitej investimi që kapitalit vinte këtu ku taksat ishin më të ulta. Qartë. Ka reaguar sot Banka e Shqipërisë e cila ka vendosur të ulë përsëri normën e interesit do ta çojë në 3%, është guvernatori Ardian Fullani i cili thotë se është konsumi ai që do të përcaktojë zhvillimet e ardhshme në ekonomi. Ndjekim zotin Fullani, rikthehemi në studio. Përkeqësimi ekonomisë e ka bindur Bankën e Shqipërisë të ulë dy herë rresht normën bazë të interesit në pak më shumë se 2 javë, duke zbritur atë në nivel historik prej 3%. Reduktimi i normës bazë të interesit i dytë në radhë, pas atij të muajit të shkuar, reflekton projeksionet tona për presionet dobta inflacioniste në fat mesëm. Kërkesa agregate dhe rritja ekonomike parashikohen të mbeten nën potencial, duke u shoqëruar njëkohësisht me rritjet nga dalta të kostove, të prodhimit dhe të çmimeve të konsumit. Niveli i ulët i konsumit është problemi i të gjithë sektorëve, duke filluar nga importet deri tek turizmi e kredia bankare. Sipas Institutit të Statistikave, në nëntor patëm nivelin më të ulët të inflacionit, vetëm 1%. Çka do të thotë se në treg ka kërkesë të ulët e prodhuesit nuk mund të rrisin çmimet. Edhe kërkesa për kredi vazhdon rënjen. Në tetor kurrja ishte 2.2%. Sikur të mos mungonin këto, mbi ekonomi përëndojnë edhe shpenzimet në buxhet. Shpenzimet buxhetore janë rritur me 7.1% kundrejt vitit kaluar, të nxitura kryesisht nga rritja e shpenzimeve korrente. Nga ana tjetër, të ardhurat fiskale kanë shënuar rënje vjetore prej 2.7% gjatë kësaj periudhe, duke reflektuar dobësimin e aktivitetit ekonomik dhe të importeve në vend. Rritja e ekonomisë do të përcaktohet nga konsumi sipas bankës. Ndaj uli për të tetën herë normën bazë të interesit me shpresën për të liruar kredin e për të rritur shpenzimet. Ndërkohë ne sapo ndoqëm zotin Fullani, i cili deklaroi se do të ulet norma baze interesit. Si ju duket kjo ndërhyrje e Bankës së Shqipërisë në këtë situatë? Norma baze interesit ulet për të ndihmuar qeverinë shqiptare për të marrë më shumë kredi nga tregu i brendshëm, duke qenë se me ndryshimin e rejtingut që përmenda pak më parë nga Standard & Poor's, borxhi jashtë më është bërë shumë i shtrenjtë për ne, atëherë ato do tentojnë që të marrin borxh nga tregu i brendshëm. Ka një dizavantazh shumë të madh sepse këtë kapital i cili është nëpër banka, këtë mund ta marrë biznesi. Ndërkohë që qeveria po e kufizon mundësitë e biznesit për të marrë kredi nëpër banka dhe po redukton veprimtarinë e tij. Tani nëse biznesit ne i rrisim tatimet, i heqim mundësinë për të marrë nga kapitali i brendshëm, atëherë e kufizojmë jashtëzakonisht shumë. Sidoqoftë, kosto e borxhit këtu në vend është më e ulët sesa kosto e borxhit që mund të marrin jashtë, duke pasur parasysh tregullsit fiskal që ka Shqipëria në këtë moment dhe rritjen drastike të nivelit borxhit deri në nivelin 7.3%. Qartë.
Në fakt, do të flasim ndoshta edhe më tutje për borxhin, por më bën përshtypje kemi një buxhetin në Maqedoni. Është vendi i ushqim me sadika një taks të shesht 9% 9% Maqedonia. Po. Atëherë është zëvendës kryeministri, njëherë është ministri i financave i Maqedonisë, zoti Zoran Stravrevski, i cili ka paralajmëruar një rritje prej 5% të pagave në administratën publike. Sipas tij, kjo është parashikuar për buxhetin e vitit të ardhshëm, dhe sipas tij rritja e pagave e bën Maqedoninë shtetin e vetëm që ndërmerr një hap të tillë, në një kohë kur vendet e tjera po i shkurtojnë pagat mujore. Kuvendi i Maqedonisë pesë ditë ardhshme do debatoj projekt buxhetin, parashet ardhurat përgjithshme 2.87 miliardë euro, shpenzimet 3.3 miliardë euro. Buxhetin qeveria e bazon parashikimet për rritje ekonomike 3.2%, inflacion 3.3%. Buxheti janë parashikuar 360 milionë euro investime kapitale, subvencionet në bujqësi do të jenë më të larta deri më tani 140 milionë euro. Ndërkohë për buxhetin e vitit të ardhshëm është opozita që ka paralajmëruar një sër amendamentesh. Krahasuar me këtë buxhetin që u pat sot, Si u duket buxheti, projekt buxheti i Maqedonisë? Ka të drejtë zëvendës kryeministri, sepse janë ndër vetëm qeveri, bashkë me qeverinë e kaluar të Partisë Demokratike që kanë rritur pagat, duke besuar se stimulimi i konsumit të brendshëm do të ndihmonte biznesin që të investonte më shumë dhe të rriste prodhimin. Për herë të parë buxheti jonë në Shqipëri nuk ka një rritje pagash. Nëse ne çdo vit kishim një rritje të nivelit të pagave, për herë të parë buxheti nuk ka. Dhe me rritjen e inflacionit, të gjitha për shembull paga 300.000 tjetër me një rritje inflacioni për 2% vlen edhe më pak dhe blen edhe më pak, sepse pikërisht kjo rritje dhe indeksimi me inflacionin i pagave dhe rritja natyrale që i bëhej të gjitha pagave çdo vit, bënte të mundur që të përshtatej, të kishte një rritje të lehtë, të përshtatej me nivelin e përgjithshëm të konsumit. Ndërkohë që Maqedonia na sfidon akoma edhe më shumë me taksën e shesht, me taksën 9% që stimulon akoma dhe më shumë investimet si huaja ashtu dhe vendase. Ndërkohë që përsa i përket disa fushave që unë nuk i përmenda në lidhje me buxhetin tonë, që doja që t'i theksoja, dhe në veçanti të cilët janë dy fushat që unë i kam shumë për zemër, që është kompensimi i pronarëve dhe i të përndjekurve politik, i të persekutuarve, fatkeqësisht në këtë buxhet neve nuk kemi as 1/10 e premtimeve. Përsa i përket pronarëve kemi një buxhet prej 300 milion lekësh, ndërkohë që kjo ishte vetëm shtesa që kishte bërë qeveria kaluar me buxhetin e qeshorit, dhe fondi i kompensimit ishte shumë herë më i lartë. Të ardhurat nga Luizni, i cili presupozoi që do ishte falas, janë 1.2 miliard lek në praktik, si ligjore, ashtu dhe në praktikën e vendosur më parë, të paktën të ardhurat nga legalizimi duhet shkojmë pikërisht për këtë shtresë. Qartë. Nuk kemi, përsa i përket të përndjekurve politike janë pothuajse harruar, nuk kemi një përmirësim të skemës së pensioneve, nuk kemi shëndetësin falas, përkundrazin e mund të kemi më shumë shtrejtimin e barnave, pa harruar të gjitha këto efektet e tjera që unë përmenda pak më parë. Është një shqetësim shumë i madh që ne duam që ta ngrem dhe ta diskutojmë me grupet e ndryshme. Për këtë arsye Partia Demokratike, duke filluar që nesër, fillon konsultime në katër tryezat veçanta, duke qenë se ka qenë pamundur që ne insistuam shumë që këto të vinin në Komisionin e Ekonomisë dhe të cilnin mendimet e tyre, por sot në parlament u vendos që kalendari do ishte shumë i ngushtë. Nesër ne diskutojmë me të gjithë bizneset e mëdha dhe me shoqatat e bizneseve, pas nesër diskutojmë me investitorët e huaj, ditën e njëjtë diskutojmë me bizneset e vogla, fasonët, me fermerët që preken jashtëzakonisht, sepse nëse më përpara, për shembull një detaj shumë i vogël, nëse më përpara kishim përjashtimin e inputeve bujqësore dhe të makinerive bujqësore nga të gjitha llojet e taksave dhe nga TVSH-ja, tani këto përjashtime nuk janë më. Dhe këto ndikojnë në produktin përfundimtar dhe në rritjen e çmimit të produktit përfundimtar kundrejt rritjes së karburantit e kështu me radhë. Ndërkohë që ditën e premte diskutoj me grupet sociale, pikërisht me përndjekurit politik, me pronarët, me pensionistët, me shoqatat e konsumatorëve, kush janë shqetësimet e tyre dhe ne maksimumi mund t'i çojmë në parlament. Sigurisht që qeveria i ka votat për ta miratuar, po shpresoj që dhe zëri i tyre të sillet nëpërmjet nesh në kuvend. Ne dam shumë informacion sot, jam e bindur që jo të gjitha shifrat dhe çfarë u tha është marrë me një herë, sepse do doj ditë nga... Ka shumë informacion. Ka shumë informacion dhe informacion i erdhi për një herë, ne kemi vetëm 2 ditë që po saktësojmë konkretisht shifrat, duam kohën e durë si qytetarë në radhë parë që të kuptojmë sa do paguajmë, pse do t'i paguajmë dhe të kategorizojmë buxhetet familjare, pastaj për të ndërtuar natyrisht buxhetin e vitit të ardhshëm. Megjithatë, unë ju falenderoj shumë, do t'jeni gjithmonë e mirëpritur
në studion tonë për të folur dhe për të sqaruar të gjithë shikuesin e ABC News. Ishim me deputetën e Partisë Demokratike, zonjën Jorida Tabaku.